Një pjesë e institutit të mjekësisë ligjore u përfshi nga zjarri rreth orës 8 në mëngjes. Zjarr fiksit, policia dhe prokuroria kanë dalë me njëherë në vendin e ngjarjes. Derisa të lënduar nuk pati, një pjesë e dokumenteve u bën shkrumbehi. Zjarri kishte përfshirë zyrat e ushtruesit të drejtorit të këtij institucioni Ditor Halili dhe ish-drejtorit Arsim Gërgjaliu. Zjarri u shua shpejt, por dëmet që i shkaktoi ende nuk dihen. Ekipet e zjarfisë më njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes, kanë intervenu, do të thotë për një kohë shumë të shpejt kanë lokalizuar zjarrin. Ndome materiale do të është përfshime një zyre, e ndome në dysh. Ka materiale do të dokumente pune. Disa orë pas incidentit në një reagim në Facebook, ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu njoftoi se nga vlerësimet fillestare nuk ka pasur djegje ose dëmtim të mbitjeve mortore, arkivit të IML-s apo mostrave. Për shkak të atyre që ka ndodhur në IML ndër vite, me të drejtë qytetarët mund të jenë shqetësuar lidhje me këtë, mirë po pa kuptuar shkakun e zjarrit, nuk mund të japim informacione më shumë, shkroi Haxhiu duke aluduar në deklarata që ndërlidhin zjarrin me intervestimin e SH-s të ministrës për rastin e Deharit. Njëkohësisht policia dhe prokuroria tashmë i kanë nisur hetimet. Instituti Mjekësisë Ligjore është institucion që funksionon në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë dhe kjo është hera dytë që përfshihet nga zjarri. Në mars të këtij viti, zjarri shpërtheu në pjesën ku ruhen provat e vdekjeve të dyshimta, vrasjeve apo rasteve të tjera që janë në hetim.